Përshëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju të nderuar miqan e mban botës. Uroj të keni një ditë të bukur, një ditë të begatshme, një ditë më ndryshe se tjetrën. Sepse çdo ditë e cila është e njëjtë si e djeshmja nuk ka vlerë. Prandaj mundohuni që jetën e juaj, ditën e juaj ta ndryshoni nga e kaluara. Spaku, duke mësuar diçka të re. Sot do të ju shpjegoj një hadis të profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, i cili thot kështu. Janë tri momente kur Allahu i lartësuar, Zoti i lartësuar na i pranon lutjet tona më lehtë, më shpejt dhe më mirë. Ato tri momente janë kur fillojnë rrigat e shiut të bijen nga qielli në tokën tonë. Këto janë momente që engjujt shumë kanë punuar, shumë kanë vepruar për të na dërguar neve shiut në tokë. Sepse, si që dim, ka disa llojet e engjujve, e disa prej engjujve janë ata që miren me lëvizjen e reve për të na pru, me urdhrin e Zotit për të na dërguar neve shiun si begati. Prandaj ato momenti i parë është kur ne i lutemi Zotit sa herë që të bije shi, duhet t'i ngrejmë duar të shikojmë në qiellin e lartësuar dhe ta lusim Zotin shpirtnisht me fjalët e tona me gjuhën tonë. Është më e mirë se sa ta themi një lutje në gjuhë të huaj dhe nuk e kuptojmë atë. Momenti i dytë është kur jemi prezent në lutjen në duan e një çahit apo lutjen e kurorëzimit. Zakonisht lutja e kurorëzimit normal që nuk bëhet në për komuna ku bëhet kurorëzimi zyrtarisht, por lutja e kurorëzimit zakonisht bëhet për para është bërë para se me hy dhëndër, por tash bëhet edhe në për xhamia, bëhet në për shtëpi, ku hoxha e këndon një lutje apo stafate, cila është për atë moment, pra, për atë moment kur gruaja jote e arshme është halali jote, sepse deri para kurorëzimit, çfarë do që bëni me mashkullin, apo mashkullin me femrën, të gjitha janë gjërat të paligjshme për të cilat Zoti nuk dënon, por do të keni vetë pasoja prej asaj. Prandaj, lutja e dytë, kur është më shumëti e pranuar, është momenti i dytë kur është lutja më shumëti e pranuar, është kur jemi prezent në lutjen e niqahit, pra lutjen e kurorëzimit. Tek ne ka filluar të praktikohet edhe ajo tradita e krishtere, sepse edhe ata e kanë një lloj lutje kur e gjuajnë lulën mbrapa, edhe ajo lulja kinse i sjell fat, ajo vajzë e cila e kap lulën në buqetën e lules së nusës, ajo vajzë ka me u feju apo martu e tjera tjera. Këto janë adete, ndoshta janë edhe lutje të krishterve. Mirë, por ne muslimant, si mas mësimeve profetike, neve na mëson profeti se momenti më i mirë për të na pranuar lutje tona, që vajzat tjera inshallah të fejohen e të martohen, është me qenë prezent gjatë kohës kur hoxha e këndon duan e niqahit, lutjen e kurorëzimit. Dhe e treta, momenti i tretë, shumë i rëndësishëm, është kur fëmiu dhe nëna janë duke u shikuar sy më sy, qoftë duke biseduar, qoftë duke shkëmbyer ndonjë bisedë tjera, dhe ne si personi tret gjindemi aty. Dhe në atë moment ne si personi tret lutemi në veti, pra, që Zoti të na pranoj lutjet tona. Këto janë pra tri momente, tri raste ku Allahu Gjeleshanuhu na ka mësuar profetit përmes profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi ve alihi, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, se këto momente janë kur Zoti bën mëshirën e tij, bën rahmetin e tij dhe inshallah lutjet tona na pranohen.
Ju faleminderit, faleminderit për subscribe edhe në YouTube channel Iqbal Berisha Huduti. Faleminderit edhe për komentet e juja që jepni, mu m'jepni sa më shumë për krahje morale dhe vullnete dhe energji që ende më shumë të shërbej, të jem në shërbim të juajit dhe të atyre që dëshirojnë të dëgjojnë fjallën e Zotit përmes robëve të ti. Prandaj edhe njëherë ju falenderoj për zemërsisht dhe pse jo, shkruani edhe ndonjë pyetje që juve ju mundon, unë do të mundohem që të marr motiv nga pyetjet e juaja dhe të jap një këshill, të cilat këshilla nuk janë nga vetja ime, por nga studimet e mia islame, psikologjike që jam i kam kryer tani jetën edhe jam gjithmonë në hulumtime. Ju faleminderit edhe një herë, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Selam aleikum. Dikush po më thot pak si kritik, tha pse nuk po thot selam aleikum në musliman, përshëndeten me selam aleikum. Thosh edhe unë jam muslimane, po qa me bo qa jam shqiptare. Kështu që në vend të selam aleikum, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Miru pafshim.